Bob? Bob? Ose të filloja këtë punë, ose mere me veti. Me shka me të marë? Jo që shka me vërë? Ushë, flajte. A gëzove se të shkaj baba në Gjermani? Ku je konë? Në natën të këna gjithë. Jeni mirë. Mirë, fatë gjithë. Jënë gjyzi? Mirë. Qifet? Mirë, mirë. Mirë, mirë. Mirë, jënë. Baba jo të konë të une, ma ka lypë adresën e burit temë Gjermani. Të kisha pas pare, në vend kisha shku. Po bje dhonë? A jetë në vete? Po veç dherë në Gjermani. Sa atë jam për të baba. Kam pare. Sa? Ta e do bësi masu. Yeah.